Për vitin 2018, Bashkia e pogradecit me të ardhurat e veta do të realizoj njësër investime shtë rëndësishme në qytet dhe në njësit administrative që kanë të bëjnë me zhvillimin e infrastrukturës dhe përmirësimin e jetës së banorve. Kretari bashkisë pogradecit Eduard Kapri në bënd të ditur se një ndërve prat më të mëdha që do të realizoj institucioni që a i përfajson gjatë këti viti, do tjetë sistemimi i gjithë infrastrukturës rrugore në lagjën Goric. Një nga veprat e mdhaja që ne do të realizojnë do jetë të sistemimi gjithë infrastrukturës rrugore në lagjen, lagjen Goritës. Një do jetë sistemimi i rrugës varezave në fshati Zagorçan të cilat janë varezat e qytetit. Një do merimi dhe me objektet, objektet kulturore, si që do jetë dhe një restaurim pjesor që do t'i bejmë palatit kulturës. Normalisht ka dhe shumë punat të tjera që do bërë në përmjet dërmarjeve të bashkisë po Besoj që për vitin 2018 do bërë të mundur dhe mbarimin e sistemimit të të bloku të stadiumi, shpresojmë që dhe me një vëmendje dhe nga ana e qeverisë, të kemi mundësi të profitojmë dhe projekte të tjera për të sistemuar dhe pjesë të tjera të qytetit po gradezit. Të gjitha këto investime si pas Kapri do të bëjnë të mundur që në vitin 2018 të sistemojnë një pjesë të problematikave që ka bashkia e po gradezit. Këto projekte dhe shumë të tjera që pritet të vje në jetë gjatë këti viti do të sërbejnë për të përmirësuar sa infrastrukturën rrugore që ka kjo bashkia.